kam reaguar. Dhe për ato që t'ia thonë ty kam reaguar unë. Dhe më vin mua turp për ato që të thonë ty dhe nuk të vin turp. Ti ke shtu dozën e një shpifsje. Ti je ky i drejti, ti jo njeri pa drejt në këtë lojë. Po një nga më të këqijtë në këtë lojë je ti, o Kristi Lamaj. Kur nisi kjo? Kur erdhi Rogerti nga reflektimi? Fare. Atëherë nisi? S'kam punë fare me ty, Se më përpara më ke thënë fjalë më të mira. Po kjo je ti, i nxore thonjtë ti. I nxore thonjtë ti moj. I nxore thonjtë ti moj që rri me atë. I nxore thonjtë. Unë xheloz për ty. Unë xheloz për ty, po ti më ke thënë mua hajde lidhemi për lojë, s'të kam thënë unë. Ti e ke thënë këtë. Ti e ke thënë ti, po, ti e ke shprehur. Ti e ke shprehur. Du videon që dale kur unë ta kam thënë. Tani do lidhem me ty për lojë, më ke thënë. Kaq. Po po, do lidhem me ty. Po ti e ke shprehur, s'e kam shprehur unë. Je ti që i thua këto. Se unë jo vetëm që të mbajta ty këtë dhe nuk prisha sfidën, vetëm për ty. Vetëm për ty, ty që rri me atë. Vetëm për ty. Dhe ti u tregove mos mirënjohëse, e pa fytyrë dhe me këto që po thua tash. Ti ke thënë jo, e kam bo me ju tregu banorëve që unë jam i aftë me çu një sfidë deri në fund. Jo, ajo është. Ah, jo tani, po, tani jo. Përderisa unë i kam prishur të gjitha sfidat. Ti e tregove, ti je tu përdor. Dhe fitoj një sfidë tjetër dhe nuk e prish, kjo del rrjedhimisht. Por unë e kam shprehur. Unë e kam shprehur që po e fitoj.